Maj gru, qysh je? E greja se s'du me bërtet shumë se në mgjaje leta. E pe, e pe? Ja maj, qa ka nadh? I kishin dalë shtreja grëje. Qyqa, e qysh i kishin dalë i gru? Po i thash i dite për kafe a grë, se me që isha vetëm, s'kisha që me boj, i thash e saj, të kupta. Edhe mi pa shampët mua, jo? E nëse të të preses në unë. Po i pas më bo efekt drejqit. Qka pa thu maj gru, a e niva mirë une, ka na ka kopju neva ajo surratja sajt? Po, më e forta, isha nuk zbuloj që ka oferta Purity, se me që i kanë hapët e kalamajt Facebook, i del në Facebook e gru. Eh, nuk e di, ja, nuk e di, po është shumë kopjaca ajo. Po tash e sigur e gru, mos e ladh kat fare, kam i marrë për herë ajo ato shampat. Në fakt e gry nuk desha fare me marrë vesh ajo për atë shampot që përdor unë, që përdor ne ti bash, po. Se kishte hap llafi për ne, thashë theme gjije, po ku bëjmë thashë theme ne? Po hec maj gru, hec, se nuk njelëm ne për atë. Po pra gre, pra hajt ma, që të bësh pa, të vi pi kafe, të vi pi kafe, të bëjmë një qik kafe llafe. Hajde maj gru e pim, e pim, shofim di qik filxhan për çunin tim e në për gocën tate, a do martohen ajo. Që që po sa më u shampa nga të shkoj qika heria mere e qik lajmë unë sakë para së tjetrën. Teta Irie, o teta Irie. Që që, kësh po më thret mu me? Teta Irie, o teta Irie, do dalësh pak. Që të mi ka se që da? Hajrie, hajrie, hajrie. Kam thuj. Mirë, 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 mos bërtet, po më tha nona ka marru thampa edhe duhet më ta mori qik ty. Po që shampa daja nona e gëtë, se kam për ditën e përonjen. Po dëgjoj nona do të peronje se i kanë ra lehtë në tokë, na myti. Na gëtë na, e në thuj nonës vi pi kafe, qofim filxhan. Presune, presune, presune. Oh, mirë, lash teta Hajrie, hajde. Pus. Qika gruje. Qika ty lajmë, qika të lajmë kështu. Kë, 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 reperi, reperi gruje. E pashë grë, e pashë, e pashë, gjithë nodhën atë, a im ka dalë, e di, si më duket, sikur e kam kamrapa. Po, qmen njerëzia, moj grua, qmen më ju, qmen moj, edhe ajo gata ime këtë do me u ba këngëtare, këtë bash këngëtare sa të gru. Po që, që mi gru, këtë shka menja, po jam i gruja, gëca jote ka talent, po për mashallah. Ja, i gru, mos e shqetëso. Pa gru, pa talent, talent, po duhet me pas kujdes, nuk e di, jo, atë shampët e mi sollit i mu. Ti solla, gre, ti solla, në meri. E rrafshë, gre, e rrafshë të troni, sa të troni, ika unë dhe shi ika, hajtë të folim, sa të qikë të lajme, që bëhet, që bëhet. Që ti shafsh ma, mi gruje, që ti shafsh ma, janë mush mediat e lajmet e gjithë ma atë, për zatin mu më ka hy fryka. Ule gre, ule, shqyqy që më erdhe, shqyqy që më erdhe, u lodhe? Po me thonë drejtën u lodha, gru, ajo nëse ime as si punë s'ka prek me dorë, gjithë i kam bo vetë. E ne imja gëce, o në gjumë, kishe qenë dupsi dupsi mram, ka ardhë, kush di, në tretë natës ka ardhë. Pa, pa, ajo ime njeli gjithë ditën në telefon. Po mi gru, pa ta besoj, po këtë nuk i dese nësë për vete, i kam bleja të shampët Purity, as nuk i përdora si gjorri, ashtu si zhullse. Pa leni nuse ta gru, kanë marrë çuna tonë, le të bëjnë qa duan. Po ato shampët më duheshin një qikë, se mi janë maru. I kam porosit, po nuk ka ardhë hala porosia. Ti si e dhënë gre, ti si e dhënë se kishte bë Purity kështu oferta, po deri me datën 30 që janë këto oferta të short, këto festat mo. E ne ka marrë shumë, ka marrë shumë. Ku ti marrë shumë jep? Merë gre, merë, këto të ranis da, se ne na kanë rënë lesh tokë, kështu që kena këto që na i rigjenerojnë. Shumë faleminderit greje, shumë e mirë, shumë e mirë. Pasi gjami greje, kom shihet për këto janë, kur ti marrësh të tuja, të më japsh. Ule gre, ule, cilli kafe, cilli kafe. Po po, mos e vrit menin se po rri çik me mesën tate, është shpirti i vogël. Zihet shumë nona me mamin, a? E më tregoj çik, më trego se shumë ju kanë rigjeneru flokë saj çoqes time, me që përdar e gëcë. Trego pra i çik, më trego, ti përdar në unë se ju kanë bo flokë mashallah. Po nuk e di o teta Nazmia. Po ajo se s'mi ka thënë, jo se unë gjithë ditën lloqe ma të bëj, po e kam harru, e kam harru ato. A, ti ka thënë o teta Nazmia? Po pra shpirti tetës, po mi ka thonë, prandaj po të them dhe unë ty, a kupton? Ja thi, mora teta Nazmia, këto përdor. Bjeri gëcë bjeri, këto përdor, ka, këto të Purity, këto të Lejla. Shejtonja, shejtonja. Që që nënë, po këto shampët kush i solli këto? Produktet i mora unë nëna për t'ja treguar teta Nazmia, sepse ajo nuk i mbate mend atë që ti i kishte treguar, edhe po ja tregosa unë. Po pra gruje po se s'trego asi gjë s'trego. Ashtu, a? Dhe ti gjesh se gruje, gjitha vrimat, pa hajt hajt. Nazmia, a mi gruje, si e gruje, si e? Si kalove ti gruje? Po mirë, mirë, më kanë ra flokë të gruje marova fare. Kanë ra shumë, gruje, kanë ra shumë. Kanë ra gru, ma nuk di, do njëjtë pa flokë gruje. Po pra gruje, po nuk e faj, jo, është ato të she gruje bi floku shumë. Unë kam marrë dy produkte fantastike ke Purity, ato shampon kundër rënies, edhe atë balsami. O fantastike, ta rekomandoj gruje. Me vërtet gruje, mi kallzoj herë, mi kallzo. Prit gre, prit, se ti kallzoj unë të shi se kam marrë kështu e kapën në fesë në fakt, në gjënë dy shampo edhe balsamin dhuratë, e një shampo po të jap ty, balsamin për ti të veti. Ashtu gruje, rrafsh gruje, rrafsh. Edhe kur i marr unë, kam e ta dhonë. Kjo produkti gre, kjo, kjo, kjo shampo, të fantastike, nuk e di, të jam pa fjalë. Mirë gruje, mirë, rrafsh. Po vi ta marr, hapi çik derën. Hame gre, shi që që erdhe, shi që që erdhe. Mirë se gjeta artaj, po kam të reja e gru me të kallzu. Ti që, që të reja shke e gruje? Ka që e nuse ka Gjermania, më ka sjell këto dy produktet fantastike ishin në gruje konderanit të pjueti. Që, që më thashë që të ka sjell me gruje, pa të i kam una këtu mi. A për një me e kia, po s'pe di aty, s'e di që ishin këto shamponat të këto, balsamat këto. O me atë lajmi gëtë, o me atë lajmi, kam kush e di sa që lajmë, me atë 5 vite kam treg këtu në Shqipëri. Po hajt bre mirë bo, se së di të është sargjova atë mua as tek, i ka pagujt qa janë në Gjermani. Po shumë mirë grë, shumë mirë që ti ka sjell, po ka që ti ka sjell, ti parasit shoqe jote, me grë të të gocët janë fantastike. Po mirë që është e bëj me i gru, ti marrim bashk. Hajt grë, hajt të parasit se unë e ke Instagram, Facebook, e kanë edhe kështu, web, web, ata, kanë TikTok, e çes kanë ata gru. Mirë, bolloj gru, po i porosit në bashk, pra që shto herën tjetër. Që, që grë, më kanë dalë flok të reja, mashallah, mashallah, mashallah. Pa pa maj gru, pa marshallah tu kanë bajti, e në mu mu kanë rritë shumë. Po me thanë drejtën në gru, unë qëneshme e kam pas qynë kohën e Enverit, shife, shife i qik fotografi. Po i ti po atëherë kina pas la me sapu 15 flokt. Pa pra gruje, pa, pa je pra dolën këta shampa të she me kimikate me gjona. Po nuk qahem. Flokët e mi janë mashallah fashion pos purity që janë produkte gjermane edhe natyrale. Faleminderit Zot. 5 vite me to, flokët nuk e di mo. Mi shkruaj të tit pronarit, i uroj jetë lumtur. Maj gru, me që e kena marrë qëtash qatë pension, e di veti. E di, e di, de, i da shampat e drejqe, po ti parasis unë të shike ke kë web, web, qa o kë se, me thonë s'di unë, po, e mësova, e mësova, e mësova me parasit këto.